Zotin Nestori, kështë një ndërhyrje me Sakup Tova? Jo, do më tonë, qësë e nepotizmin të realisës, diçka që nuk në gjithë fare, do më tonë opinion publik, që është qëtësuës ke pëlloja. Êshtë një fenomen e cili është, ka qenë rëndom aty, dhe është punë atyre. Një farë mënyrë, së tu e kanë ndërtuar gjithë grehinën e partisë, edhe mënyrën si si kanë darë postet, jo vetëm parti, por edhe kur ka qenë në... Po, ju i votën një paralele krahasimore të rrezikshme që ishte në familjet mafioze dhe me organikën e funksionimit të tyre. A qëndron kjo për Partinë e Lirisë? Ta shohim. Çfarë do të thotë? Ta shohim po prisin drejtsinë për të marrë të vulën e konfirmimit? Unë tash këtë gjë që akoma nuk kanë dalë sipërfaqe gjërat. Ajo që është e dukshme është kjo, do më thënë që kemi një met i cili është shumë larg asaj që paraqiset dikur me qetësi e dashuri. Kjo është një problem i madh, sepse gjërat nuk dalin në sipërfaqe dhe ka gjithatkohë që gjërat rrin poshtë sipërfaqes. Nëse ka gjëra për të dalë në sipërfaqe, duhet dalin, sepse nëse nuk dalin, dhe ndërkohë janë në sipërfaqe, mbahen aty. Nëse mbahen aty, ka një problem pastaj. Kush janë iniciatorët e daljes në sipërfaqe është pyetja. Nëse ka gjëra për të batutën, se po thoshe, nga dashuria, nga me qetësi e dashuri, tani ka humbur qetësia. Edhe është rënditë dashurie. Ky është problemi. Gjithsesi, tek pjesa politike, zonë Salani, me qënëse në një moment thoshte që Altin Dumani mund të luftonte edhe nga burgu, por një moment tjetër thonte që do të bëj kryeministër në qofë se doktori do t'ja linë të karigen. A jeni të gatshëm t'ja linë i karigen e kryeministrit Ilir Metës? Shka, shkojmë ke nepotizm tjetër. Unë ka pas të njëjtin qëndrim, po themi, parimor dhe që mendoj që kshu funksionojnë demokracit, që kryeministër nuk bësh dot apo për të bërë propozitive kryeministër bëhet ai që merr më shumë vota. Kështu që gjithë secili qoftë prej kryetarëve të partive, pra kush është politik ka ambicie maksimale. Se kushdo që thotë kundërtën është hipokrizi. Kështu që në këtë kontekst unë mendoj që është projekcion i zotit Meta, është pjesë ndryshimit me Sapash që